Ok. Dori, mendon, duke qenë se e tham pra, Forca Italia një partie lidhur me liderin, thë vetë. Mund të ketë probleme të mëdha e partia Berlusconit, sinqerisht mendoj që shkon drejt shkrijes, po nuk do ketë probleme në qeveri. Për arsye sepse Italia ngelet një shtet i fortë institucional. Që të bjerë qeverinë Itali duhet të ketë dy faktor të rëndësishëm që të ketë kundër: Presidenti i Republikës dhe Europa. Ekonomia. Dhe në këtë moment që ne flasim, Italia si ka kundër këta të dy? Janë kryeministja Meloni është e fortë në pozitën e vet. Pra të dy këto faktor kaq të rëndësishëm në politikën italiane i ka në krah. Pra sigurisht ai 8% i partisë Berlusconit mund të ketë lëvizje deputetëve, po mos harrojmë ka edhe faktor tjerë siç janë Kalenda dhe Renzi që mund të japin një mbështetje në rast nevoje, që sidomos Kalenda në rast nevoje qeverisë Meloni. Kështu që nuk mendoj që do ketë probleme qeverisë të paktën për momentin. Mund të ndodhë një përthithje, më fal, vetëm për të bërë një përthithje midis Lega dhe Meloni dhe Renzi, sepse faktori i arshëm i politikës e armës italiane është Renzi, jemi shumë të qartë për këtë. Dhe Renzi përfaqëson liberalizmin italian. Mendoj që Renzi ka dalë nga politika, mendoj se gjithsesi shohim. Shikoj, unë do të thoj këtë gjë për Berlusconin, për Partinë Forca Italia, shikoj, ai është një parti që e kishte humbur, si më thënë, peshën e rëndësishme politike në Itali, kishte disa vite, thajmë të vërtetën. Ma di që kur kryesi Berlusconi ra nga pushteti në 2011, më duket, kur erdhi Mario Monti, me krizën financiare, me borxhin publik që rritej për ditë, për shkak të lo spread që rritej nga Banka Qendrore Europiane me radhë, kishte fillu të bjerët politikisht të kuptimin e peshës madhe elektorale. Ma di në zjedhët e fundit, kur u bë koalicioni me Meloni, ne dim shumë që pati një lloj forkimi me kryesin Meloni, sepse kërkonte Ministrinë e Drejtësisë dhe ajo i tha që mua nuk më shantazhon dot njerëj. Pra, ajo, si më thon, parasysh ishin miq, shkonin, por ama i tregoi që shiko, do mash vëllin tënd. Unë do të them diçka, Berlusconi është në gjykimin tim, edhe shumë politolog patjetër, shumë më dilu se unë, një politikan inovator i madh, populist i vitit 90 në Europë si shumë pak kusht në atë moment. Por populist në një stil të vjetër, jo populist në, pra populist në stil, por jo në ideologji. Pra ndryshon shumë nga ideologjia populiste sot nga Trumpi apo nga AFD-ja apo po themi nga Podemosi, nga Voxi, nga Tsiprasi, sepse populistët e sotëm, pra si të majtë apo djatë, godasin 1% e establishmentit. Pra populli është i mirë, establishmenti i keq. Berlusconi nuk ka qenë me këtë lloj ideologjie, ka qenë në stil, por ka qenë liberal, ka qenë njëri që mëronte rendin ekzistues, po themi politik, ekonomik, thjesht donte që ta përmirësonte. Pra edhe nga pamja ideologjike, ajo gjë ka vdekur, nuk ekziston më. Pra, nëse do kishte një lloj ideologjie berlusconiane, ajo nuk ekziston, ka që nga 2008, nësha kriza financiare 2008-s.